duke prish praktikat e mira që i ke pas, se gjitha partitë politike në panel marrin pjesë me kanë të deleguar. Kështu e në bo gjithherë. Ju e keni ndru këtë praktikë, ne shemi pajtu, pastaj e keni mbajt, do të thotë, njërë të pandhorën, keni vendosë ju vetë, qësh këtu e keni përcaktu fitusin për këtë agjencion që është shumë rëndësishëm. Është nëtuar e në verë bujari, me pikë maksimale, i njeti njëri që une personalisht e kom votu me nisha, me dysha, jënë prezent shoqëria civile, pikrisht për qëto që i kanë ngritë shqesimin këta. Unëroj që kë njërë, kur më zgjedhët, kur gjohet, edhe këtu shihet qartë qëllimi ju për më konë panel ju të gjithë. Edhe këtë kënorën e njo, nuk e njo këtë tretin. Kjo bile e ka një farë afiniteti për këtë punë. Po për që jenë e në verë bujari, edhe në tohët me dhejtë shëpe juve, e në tonë në gjuhim këto, edhe ko ma shyje edhe besa ndoshit më furë në i sanë hiun edhe ma fellë, po uroj që kësi njerëz kur më zgjedhen as rejtorë të institucione, e jo më me udhëhesh institucione kashtënësishme. Para ndjenjat, i kom posë qështu edhe o dalë qështu. Ju kom lonë vetë se kom doshë mu gjvesh ju pe i qëllimev që i keni. Këtu ka të bëj pikrisht me kopjet shtetit. Që të e kini mri, bravo ju koftë, e vazhdoni. Unë e kitë mledhje e mbylli sëtë, ju mledhni në nëshkrim atë që kur herën e parë praktikat edhe zjedhën e vetë. Se mbledhje e vazhdojnë, kur ko koron, unë e marë drejtimin e mbledhje. Okej, për mledhje është e mbyllën e ju vazhdojnë. Jo, së është të tashtuj, më ledhe në nëshkrimat që e ki përfaqësu si në Serbë. Sepse unë jam në nënkryetor i komisionit. Unë e mbyllë i këtë ndedhe. Dheri sa kohë konon, unë e vazhdoj për procedim të... Vazhdoj, bojar, për s'ka më të eqë. Ty nga shku kujna eqë. Do t'ja zhak për këtë tamë. Për më shmë bua i gore. E se këto këni mund t'i thonë me t'jelë media të mësë me... Po që e ku jenë media, po më t'i thonë ty, një ka më pas nevoj ty më t'i thonë, që media t'u në një guja, edhe shështinja civile o që tu, edhe o ka i të gjërë. Po mësë me kësë përdojrë pozicionë në borë, se nuk unë nuk... Kësë përdojrë matë malë, se i bënë ju, gjitha pozicionë nuk ka. Atërë.